Mirëmbrëma të gjithëve. Ta bëj një show. Hole! Jam entuziaste, se më kishë marrë të thoja mirëmbrëma time të famshme. Jam shumë e lumtur që jam këtu mes jush, edhe këtë të martë. Kalojmë së bashku në shoqërinë e njëri tjetrit, në më të në televizion. Përpara se të kalojmë tek hajde flasim, dua që të flasim për sikletet. Për momentet e sikletshme që ju mund keni kaluar njëtë, po këshu nga hiqi tani, kujtoni situatën më të sikletshme që ju keni kaluar. Më erdhi në mendje kjo gjë sepse pikërisht përpara se të futesha në studio përjetova një situatë të tillë, por nuk do ja them ju. Ama do ju tregoj për disa nga situatat më të zakonshme të sikletshme me të cilat mund të përballeni. Si për shembull, jeni në lokal, në restorant ulur dhe vjen kamerieri ju sjell drekën, darkën dhe ju thotë ju bëftë mirë dhe ju thonë faleminderit edhe ty. Më ka ndodhur shumë shpesh edhe nuk e kam dashur veten nga turpi. Një situatë tjetër e sikletshme. Takoni një mikesh, një të afër, një kushurir, femër që keni kopa e takuar dhe shikoni dhe thoni direkt gjëja parë. Oh, jesh ta zanë, urime! Në kohë që ajo, të nëmërojt e gjithë. Ja, zemër thjesht, kam shtuar pak pesh këto ko. Dhe ka gjithë të drejtën e botës. Ju lutem, mos e bëni më. Mos i thoni asnjëherë një gruaje që keni kopa e parë, jesh ta zanë, sepse mund tjetë thjesht suflaqe. E treta, edhe më e shpifura, po do t'a them, se është dhe shumë e sikletshme në fakt, sa po keni dalë nga tualeti i një lokali, i cili ka qenë të merë pis, dhe mbas jush po pre dikush për t'u futur. E sigur që ai personi që po priste, edhe sot e kësaj dite kur të shikonë për qytet, me ndonë se atë banjën ashtu zhull e kishe bërti. Ka dhe shumë situatat të tjera sikletshme. Një ndër to, edhe një ndër temat më të sikletshme, që të paktën shumë për jush e mendoni si të tillë, është ajo për të cilën do flasim tani tek hajde flasim. Shkojmë njërë. Ju vazhdoni ta njihni dhe të na identifikoni si dy gjysmat që bëjnë një të plot, pavarësisht se ne u bëm vite tashmë që jemi ndarë dhe nuk duam më të njihemi si të tilla. Është mira dy që rikthehet në emision, ajo ende nuk më ka ftuar në emisionin e vet, po jam se cili tregon veten. Në këtë dyshë kemi qenë mira me të keqen. Fatma Xhialiu është në natë me Ulonën dhe hajde flasim për të folur për një temë shumë të rëndësishme, që shkon për te Fatmës, sepse nëse herën e parë ti kisha këtu si Fatmë, që të bëra dhe për të qartë. Po zot. Dhe është një nga gjërat që unë shënoj. Dhe një nga intervistat më të bukura që vazhdon akoma dhe sot, ma dërgojnë edhe më falenderojnë për gjithë bisedën kështu me zemër të hapur që kam bërë aty, sepse me sa duket ka prekur dhe shumë njerëz të tjerë që kanë qenë në të njëjtat situata. Gjë që ti e bën gjithmonë, e ke bërë që në fillimet e tua, kur ke qënë gazetare e shtypit të shkruar, më pas media, influencer në Instagram, gjëra që ti thua dhe bën gjithmonë kanë impact dhe influencojnë për mirë, si që është edhe projekti më i fundit. Letë flasim për periodat. Pa. Më fol pak dhe më thuaj pak se si u gjende ti në një projekt kaq të madh, që në fakt nuk është një projekt shqiptar, por është një projekt i gjerberisë gjermane. Mua më erdhi propozimi nga Alira Burgia, kolegja jonë, ish kolege, që tashmë është pjesë e Giz Albania. Dhe në përmjet Gizit, më bë propozimi për të qënë pjesë e këti dokumentari si Goodwill Ambassador për një fushat që në fakt ka nisur në Nepal. Fushata për ndërgjegjësimin dhe informimin përsa i përket ciklit menstrual. Duke parë të gjithë impaktin, suksesin dhe duke ndjerë domosdoshmërinë për të filluar për të folur për ciklin menstrual, u pa si e udhës që kjo fushat mos të ngelej vetëm aty, por të zhvillohej në disa vende të botës. Është zhvilluar në Shqipëri dhe tani është duke u punuar për dokumentarin në Filipinë. Dhe qëllimi i këtij dokumentari është që në ato vende ku ende trajtohen si tabu, edhe pse duhet jemi të sinqertë, kudo, dhe nisem nga filmi fundit i Pixar,
Turning Red, ku është një një sekuencë ku mamaja shkon me peceta higjienike dhe i thotë kujton se vajza është në ka pasur ciklin e parë menstrual. Kjo ka ngjallur debat në fakt edhe në botën perëndimore që a duaj as duaj mos është shumë herët për t'i përballur fëmijët me informacione rreth ciklit menstrual, por nga ana tjetër sigurisht që ishin ekspertët edhe prindërit e tjerë që thoshin është shumë e nevojshme që në fakt të fillohet të flitet për ciklin menstrual që në 9 vjeçare, duke ditur që është ulur shumë mosha e vajzave që e përjetojnë ciklin në një moshë më të re, nisur nga shumë faktore, që nga informacioni, hormonet në përushime, pikërisht. Dhe kam bërë që të ulet mosha. Mënyra se si erdhi në Shqipëri, në fakt ishte shumë interesante sepse ishte jo dhe aq e mirë menduar. Fillimisht projekti i GIZ ka qenë që të pajiste disa nga shkollat e Elbasanit me tualete të reja. Siç e kam thënë edhe herë tjetër, është e pamendueshme që ti në 2022-shin të kuptosh që ka institucione, siç janë shkollat, kaq të rëndësishme që nuk kanë tualete. Sepse ti edhe ke shëtitur këtë periudhë më shumë. Vazhdojnë akoma se mua më kujtohet në kohën tonë që ne, m'falem, bani se nuk shkonim dot në tualet. Vazhdojnë në njëjtë situatë. Dhe vajzat e shkollës, dhe këtu lindi dhe ideja për ta zgjeruar fushatën për te higjienës, pra dhe për te tualeteve të reja, vajzat e shkollës mungonin 5 ditë në muaj për shkak të menstruacioneve, sepse nuk ishin një vend ku ato të shkonin dhe të mbanin higjienën e tyre personale. Tualetet ishin praktikisht një godinë e rënuar, ne do të kemi video, material edhe në dokumentar se si kanë qenë dhe si ndryshuan ato. Dhe ishte e pamundur që ato të shkonin në shkollë dhe të ndiqnin në programin mësimor. Dhe dashur pa dashur, ti fillojnë që këtu të kesh pabarazinë arsimore, sepse këto vajza ka pasur raste që kanë humbur dhe provimet e lirimit, pra janë detyruar që po, duket absurde, por në fakt, për diçka kaq normale dhe kaq biologjike siç është ky proces në trupin tonë dhe për faktin se ti nuk ke një infrastrukturë ku të shkosh për nevojat bazike, ti mund të mbasësh edhe vitin shkollor. Ndërkohë po shikojmë këtu momente nga fushata, momente nga takimet që ti ke bërë në për shkolla të ndryshme. Më thuaj pak, cila gjë që ka bërë më shumë për shtypje kur fole me këto vajza? Shiko. Kur u mor vendimi që të realizohej dokumentari, unë doja që ta prekja terrenin përpara se të xhironim. Ti e di mirë se kur je në botën e gazetarisë, do që ti të kesh informacion para prak, dhe të dish se si ta formulosh edhe vijën e dokumentarit. Unë falenderoj shumë në fakt trupën gjermane, duke filluar që nga regjizorit, Dërkun dhe pastaj Janin dhe Arne, që është drejtori i përgjithshëm dhe i madh i projektit, që lejuan që unë të isha pjesë e vendimarjes dhe përsa i përket storyboardit të dokumentarit. Pra, ata erdhën me një tjetër ide për të zhvilluar dokumentarin, por duke par kontaktin dhe lidhjen që kisha unë me terrenin, ata e menduan të udhës që të më përfshinin edhe mua në organizimin dhe në vijën në vijën redaksionale dhe më të prekshme me realitetin shqiptar. Të dokumentarit. Dhe unë shkova që i pa shkollat nga afër, bisedova me zyshat me të gjitha gocat edhe djem të dokumentarit, dhe një nga gjërat më fantastike në fakt, dhe unë duat të përgëzoj shumë zyshat dhe punojse sociale të këtyre shkollave, të pak të në ato që preka unë nga afër, për mënyrën se si i kishin folur vajzave, për punën e tyre, atë punën e vogël, se kështu fillon në mikromjedise, puna dhe pastaj bëhet makro dhe në rangë ndërkombëtar, kombëtar dhe pastaj ndërkombëtar. Puna që kishin bërë me vajzat, ato ishin të gatshme të flisnin përpara kamerës dhe jam surprizuar, Aulon, nuk e prisej që ti ishin aq të hapura, të them të drejtë, vajta me një ide që do i gjeja shumë të vështirë terrenin, që do ishte më e vështirë që ato të flisnin hapur dhe të tregonin një eksperiencë kaq personale, sepse unë jam e bindur që ka personalitete që janë në media për shumë vite dhe në qoftë se ti i pyet për eksperiencën e parë të ciklit të tyre menstrual, do skuqen, do e kalojnë bisedën me lezet edhe nuk është se do ndjen kaq komode për para kamerës. Imagjinoj njerëz tani që nuk janë fare të trajnuar me kamerën dhe
që nuk di se si të sillen, le të themi, për para kamerë, dhe që flasin për gjëra kaq intime, por që janë kaq të rëndësishme. Më erdhi shumë keq që në fakt konstatova, jo vetëm nga vajzat në teren, por dhe nga të gjitha gratë dhe vajzat që më shkruajtën në rrjetet e mia sociale, sepse u bë virale më një herë, dhe unë nuk e prisja feedback-un që mora në rrjetet e mia sociale. Unë edhe pala gjermane, më thënë ishim të gjithë kështu, wow, ne po e kthejmë vërtet në një fushat të mirë fillt, sepse ende pa u shfaqur dokumentarin e kemi filluar të marrim reagime. Më fal, po pse mendon që erdhi ky viralitet, pra pse pati këtë impakt? Sepse ishte shumë unë vura re që njerëzit kishin nevojë që të flitej. Dhe vajzat e gratë që më shkruanin dhe ato që takova atje dhe shumë mama më than sa mirë Fatma që po flas për një gjë të tillë. Një gjë tjetër që shumë e bukur në fakt dhe më bëri emocionale ishte fakti se takova edhe nga ato prindër që më than o Fatma, e di si është puna. Unë dua të flas me vajzën time, po unë nuk di se si të flas, sepse mua vetë nuk më kanë mësuar se si unë të flas dhe se si ta trajtoj të temë dhe më duket se kur nuk gjej ndonjëherë fjalët e duhura për t'ja mësuar vajzës ose për t'i folur, edhe kjo më bën që të stepem dhe mos ta hap fare. Pra, kishte edhe nga ato mama që ndiheshin shumë ignorante mbi temën dhe jo pa shkak, sepse ne nuk kemi folur dhe ka qenë një gjë tabu dhe ato rrëfin në eksperiencat e veta që për 2 vite ja kanë mbajtur të fshet mamas tyre, sepse i vinte shumë turp nga vetja e tyre. Ose kishte të tjera për shembull që nuk donin të cilësoheshin si gra, si grua. Pra, objekti, parja si objekt seksual fillon që nga familia. Sepse në momentin që vajza ka ciklin e parë, ti shikohesh si grua. Gjëja e parë që i thuhet është kjo, ma që ta një rritë u bërë grua, kujdes se cilësh me meshkujt. Pikërisht, sepse është konotacioni seksual që japim ciklit menstrual, duke qënë se jemi mësuar dhe shikojmë nga ana biologjike, apo nga to shoqëri patriarkale, që për fatë të keq, akoma sot i dëgjojmë rastet të mërshme ekstremi që vajza 10 apo 11 vjeç martohen sepse quhen të afta për riprodhim në momentin që kanë ciklin e parë menstrual, po që nuk është fare vërtet dhe që këtu fillon sensibilizimi që të pasurit të ciklit menstrual është një proces biologjik që patjetër i ka thënë trupit ton dhe është një bekim kaq i madh sepse na ka thënë që ne jemi gati, po përgatitemi që të sillim në botë një jetë të re. Por kjo nuk do të thotë që në momentin që ne kemi ciklin e par menstrual, ne jemi gati që të ngelemi shtatzan dhe të... Për te gjithë fushatave që janë gjithmonë shumë të mirë dhe sa mirë që bëhen, tu hyrë pasaj pjesa që shkolla ajo që duhet pa tjetër të hapi këtë informacion. Pikërisht, çfarë bure reti nga takimin me mësuesit? Sepse familja ne nuk e zgjedhim. Dhe familja mund të jetë ignorante për shumë arsye, sepse nuk ka informacionin, sepse ashtu është rritur edhe nëna dhe babai, por shkollës nuk i falet, sepse ata që janë atje e kanë për detyrë që të informojnë nxënësit. Dhe shkolla duhet të jetë oazi ku fëmijët gjejnë informacionin e sakt. Nuk mund të thuash që ose sot se e dëgjova një dy herë si shprehje që mama që donin të justifikonin pak edhe këtë ndjenjën e fajt, ama se këto sot nuk kanë nevojë se kanë telefona në përduar, që është gjëja më e gabuar, sepse informacioni që merret në telefon duhet të dish se si ta kërkosh. Nëse e kërkon në vendet e gabuara, ti absolutisht që merr informacionin e gabuar. Duhet të dish si ta interpretosh, se kur je fëmijë adoleshent nuk e interpreton si duhet. Duhet të jetë ndryshe. Dhe synimi me këtë fushat është që të vazhdoj dhe pas premierës së dokumentarit, pasi ne të transmetojmë dokumentarin. Po, e të flasim pak për premierën, është pas pak ditësh. Po, ku konsiston? Çfarë do të ndodhë? Në fakt, premiera ishte ideja imja. Dhe pas punës së madhe që bëm në teren dhe pas rëndësisë që e kuptuam ne se kishte kjo fushat, se okay, kur ti flet për këtë gjë dhe thua ore me vërtet kur e mendoj dhe si gazetare nuk është se është folur kaq shumë dhe nëpër panele për ndërgjegjësimin, për informim, për rëndësinë që ka shpjegimi i ciklit menstrual tek fëmijët dhe pastaj ti merr dhe këtë feedback-un e këtyre njerëzve që thonë, është shumë e rëndësishme që të flasim dhe ka ardhur me të vërtet koha që të flasim me fëmijë, me vajzat e djemtë, që dhe djemtë ta dinë rëndësinë dhe të njohin dhe të kuptojnë trupin e një vajze, të kuptojnë se sa e rëndësishme dhe se sa e vështirë është ndonjëherë për të dashurat e tyre apo për gratë e tyre nesër pas nesër. Se ti ke nga ata që thonë, ama sikur çfarë po bën ti, ngriu tash edhe ku diun më e kuros këmishën, ndërkohë që ti je shtrëmëruar dhe unë jam një nga ato që shtrëmërohesh. Ju shtrëmërohesh. Ndërsa dua ta them këtë se më kujtohet, unë jam një nga ato që bëj palestër, po më kujtohet kur para 4 vitesh kam diku te 4 vite kam bërë një postim që jam në ditën e parë të ciklit dhe jam duke u stërvitur, domethënë unë kam marrë të shara dhe mallkime sepse përmenda këtë gjë kaq të
shpifur, se vjen po, turp, që ti flet për ciklin, që na duhet ne, dhe ti e kupton që realisht kur është shoqëria që ne jetojmë. Kjo është, një proces kaq natural, biologjik. Sepse ne vet të parat, dhe prandaj unë doja që hashtagu në Shqip të ishte ato kanë emër, sepse gjëja e parë që bëjmë është ne zhdukim emrin, do të thënë nuk i quajmë as perioda as menstruacione, por themi ato, ose në Kosovë kanë teshat, për shkak të leckave që janë përdorur dikur në vend të pecetave higjienike. Kështu që unë dua që ky të jetë vetëm fillimi. Dhe më pas të vazhdohet një fushat e mirëfillt sensibilizimi dhe informimi në përshkolla. Kemi filluar të sensibilizohemi. Unë jam shumë e lumtur që kemi surprizuar për mirë dhe palën gjermane. Që shumë e rëndësishme. Po, sepse ata u nisën me idenë që po kush do të flasi, po a do arrinë që të heqin kompleksin e të shprehurit për para kamerës, ndërkohë bëra një gjë tjetër edhe më të guximshme, doja që të kisha në dokumentar dhe arrita një intervist me tre breza, ku të ishte Gjyshja, Mami dhe Mbesa. Dhe se cila për tyre të rëfente se si ishte cikli i saj parë, se çfarë informacione kanë pasur, dhe se si e kanë bajtur edhe higjienën se cila në kod vetë, se ka të bëjë dhe kjo. Ku do e shohim? Dokumentari do jetë në rrjetet sociale. Por unë doja që premiera të ishte një premierë e madhe, dhe prandaj do ta kemi premierën në Cineplex. Do kemi të ftuar personalitete, sigurisht ambasada të ndryshme, pastaj edhe personazhe influencer, sepse dua që zëri dhe PR-i që do t'i bëhet këtij dokumentari të përfshijë çdo kategori, sepse është diçka që e kemi një lloj si zonja e parë e Shteteve të Bashkuara, deri edhe tek ne apo tek një vajzë thjesht e cila është në 9 vjeçare apo në gjimnaz. Dhe këtë duaj që të arri edhe me mesazhin që do të transmetojmë edhe gjatë premierës së dokumentarit. Ka vajza si puna jote që në ciklin e parë mund të bëjnë palestër dhe kjo është wow. Ka të tjera si puna ime që ditën e parë duan të bëjnë pushim absolut dhe këtu nuk ka as nuk po lastohesh, as nuk po kërkon diçka që s'të takon dhe s'të përket, madje Spanja, lexova që përpara disa ditësh ka futur në fuqi të drejtën për të marrë leje nga puna, po pushimi i paguar 3 ditët e para të ciklit menstrual. Pra, është një lëvizje që në të gjithë botën ka filluar ti vendoset rëndësi, sepse që këtu fillon, nëse ti vetë dhe njerëzit e tjerë, shoqëria nuk e kupton që ky proces biologjik kaq normal dhe i zakonshëm, dhe me thënë të drejtën është edhe një bekim, sepse për fat të keq, për shkak të disa anomalive apo sëmundjeve ndonjëherë të krijuara apo të trashëguara ka dhe nga ato vajza që nuk e kanë fatin që ta përjetojnë, dhe prandaj trupi ynë duhet parë si një tempull i vërtet dhe jo me idenë e shpifur apo si një gjë e papastër, si nga ne, po si dhe nga partneri. Po mos ishte cikli menstrual, asnjëri prej nesh nuk do ishte këtu. Këtë i thosha me sot, kështu. Këtë i thosha duke qeshur të gjithë nxënësve që kisha përpara ose çunave që ndonjëherë bënin ndonjë nga ato të qeshurat, megjithëse ata më kanë surprizuar, me thënë të drejtë. Dhe brezëri është kaq fantastik, sepse kur ti e gjen urën e komunikimit dhe kur ti gjen gjuhën e tyre, është kaq e thjeshtë që ta transmetosh mesazhin dhe që ti sensibilizosh ata, sa që ne nuk na e merë mendja, dhe i thosha me të qeshur, fakti që jemi të gjithë këtu sot është se mami ynë atë ditë muajit nuk e pati ciklin e saj menstrual. Ndërkohë, për ta lënë pak më njanë, këtë projekt ka ishtë bukur, një tjetër projekt që ka njësur prej pak javësh si drejtoresh rajonale e Global Woman. U bërë e drejtoresh, ha? Në më i burë që. Ta kam djelë të ka intervjithat, kam thënë politikane, deputete, ministre, që atë duash. Ta shikojmë, ta shikojmë. Shiko, ishte një propozim shumë i befasishëm, por jo i papritur, me thënë të drejten, sepse të gjitha këto dhe projekti tjetër që kam në procese si për të kontraktuar dhe vetëm atëherë mund të flas, i shërbejnë të njëjtës kauzës dhe i shërbejnë asaj për të cilës ne kemi kohë
që lobojmë, që në fillimet tona. Nuk ka qenë asnjëherë qëllimi im që të jem me famshme dhe të kem një famë, ku diun që të dal, të shpërfaqem, të jetë personale. Gjithmonë kam dashur që zëri im të jetë një zë publik më i fortë sesa ata zërat e tjerë që janë më të dobë dhe që të ndjejnë përfaqësinë tek mua, kështu të gjitha këto bash duke përfshirë edhe goca dhe gra projektin televiziv i shërbejnë të njëjtës kauzë dhe unë prandaj jam pafund e lumtur që më në fund duket sikur universi ka lidhur të gjitha pikat edhe ky zëri im publik në aspekte të ndryshme po bën punën e vetë dhe po vjen ashtu si që e meritojnë të vinë këto kauza, sidomos në një vënd si Shqipëria, sepse unë mërzitem shumë edhe ndo një racarojmë edhe në për debate dhe e ngre zërin, kur meren si, për të mirë, si të mirë qëna, disa gjëra për të cilat ne po luftojmë shumë, sepse janë shumë vajza dhe gratë, kësa e shoqëria dhe djemë dhe bura, që luftojnë për të drejtat, po jo këto klishe, të më pëpse e s'keni të drejta ju, se ja, ju dilin televizor, ju po flisni për ciklin menstrual, pra në këtë formën banale, ndërkoj që ne harrojmë gjën më të rëndësishme që është liria personale. Liria personale, në qoftë se ti nuk ke lirin personale, që është gjëja më e dhunuar, më e përdhunuar, më e përçudnuar në këtë vend për burra dhe gra, për të dyja. Unë mendoj që një shoqëri patriarkale dhe një shoqëri analfabete në thelb, të dy i dhunon një lloj dhe burrat dhe gra. Duket sikur burrat kanë sa të drejta më shumë se mund të pinë dy kafe dhe dy bira, ku diun orare më të vona të darkës, po pastaj kjo gjëja kur vjen në shtëpi dhe ajo marrëdhënia toksike me gruan dhe ky rreth i vicioz që as ti as ajo nuk del dot, bën një lloj dëm për të dyja dhe kur dëgjoj njerëz që flasin me një lehtësi kështu trushplar është do thosha unë që jo pse ne s'kemi nevojë se kanë filluar po lëvizin gjërat jo më jo gjërat nuk duket është një lustër kaq e bukur po që në thelb dhe kur këtë e thon vende perëndimore ne nuk llogaritemi fare kur kjo luftë për të drejta gjinore kur kjo luftë për të drejtat e grave për fuqizimin e grave në aspekte të ndryshme sociale bëhet në vende si Amerika apo Perëndimi Franca Gjermania e më the thash unë nuk e kuptoj me qa guximi dalin këtu dhe thonë që nuk është nevojshme të bërtitet kaj shumë. Kjo është gjëja. Dhe ajo që më lumturon, pastaj është fakti që ka projekte të tilla, jo vetëm kombëtare, por dhe ndërkombëtare, ku më në fund unë gjej veten dhe gjej mundësin për të shprehur dhe për të advokuar të gjitha ato gjëra që i kam kaj shumë për zemër. Po, gjitha gjëra... Bëj një vllase motër. Çulice. Mbyllja tipike, mbas se ti ke folur me pathos për gjithë projektet për të ndryshuar botën në fund të ditës. Atë motër ose vllaj kur do e bësh. Pata faleminderit shumë, nuk u besohet që ishte një intervistë e tillë kaq profesionale dhe kaq serioze. E mbyllim edhe do shihemi tek premiera e dokumentarit. Bashkë do shihemi pas pak. Jo parsyje sot jemi në qytetin e Durrësit për të ndjekur një ditë të zakonshme të sëftuarës son Roberta. E lindur në Bergamo të Italisë, ku është diplomuar për psikologji dhe më pas diplomuar në Universitetin për Estetik të Avancuar në Beauty University Milano. Roberta ka zgjedhur Shqipërinë dhe pikërisht qytetin e Durrësit për të zhvilluar biznesin e saj. Sot ka qendrën estetike star në Durrës për trajtime fytyre, trupit, dobësimi dhe specializuar për trajtimet lazer. Por ambica për të zhvilluar biznesin e saj nuk përfundon me kaq. Së fundmi, Roberta ka hapur dhe një akademi estetike për të gjitha vajzat e interesuara për të specializuar në estetik. Ajo gjithashtu gëzon ekskluzivitetin nga Hint Time Group Bergamo për distribucion të pajisjeve teknologjike estetike, si dhe linjen Time Skin Care, një linjë italiane 100% bimore. Qendra estetike Star shërben dhe si një urlidhse midis Italisë dhe Shqipërisë, duke i ofruar klientëve të gjitha nevojshmëritë për të ndjerë sa më komod në kryerjen e shërbimeve pranë kësaj qendre. Qendra dermoestetike Star.
Ajo është pa diskutim italiana më e famshme në Shqipëri. Prej 9 vitesh e pozicionuar në vendin ton, e ka ndarë mendjen që nuk do iki më që këtu. Ka jetuar për shumë vite në Bergamo, ku dhe ka lindur, ka bërë shkollën në Milano dhe erdhi në Shqipëri si distributore e një firme shumë të njohur dhe të famshme në gjithë botën për pajisjet që kanë bërë me estetikën, me të bukurën, linjat e krembre, e kremrave. Vendosi të hapi një qendër të saj estetike në Durrës, më e madhja, më e famshmja. Dhe së fundmi ka vendosur të hapi dhe një akademi për të mësuar të gjitha vajzat e reja që duan profesionin e estetistes dhe jo vetëm. Roberta Zalinoni, përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit për prezentimi. Të vërtetën thash? Po, po, faleminderit, shumë faleminderit. Duket e çuditshme në fakt që ne do e bëjmë intervistën në Shqip. Në Shqip, vetëm në Shqip. Kam do mundohem, ndoshta një fjalë italisht, ëh? Po, vetëm një vogël, një vogël. Një vogël po, e lejojmë. Bën shumë çudi në fakt që një italiane flet shqip, do të flasë shqip, pranon të flasë shqip. Se në përgjithësi jemi ne ata që duke ditur dhe italishtën gjithmonë themi, ama s'ka gjë, flasim italisht. Si mësove shqipën? Atëherë, kjo 3 vite e fundit, gjitha punëtorët e mia nuk e din italisht, se janë gjenerata para 30 vjeç, se ne jemi gjenerata pa. Mos e thuaj, si. Mos e thuaj. Edhe prandaj unë isha detyruar se për pjesë e puna ishte shumë e vështirë, disa anglisht, disa nuk e din edhe anglisht, edhe në fund fare vendosa, nuk e kam bërë një shkollë, thjesht me punë, me klientë, me shoqe, edhe mësova. Një duart rokitje se e meriton. Faleminderit, shumë faleminderit. Le të themi para 9 vitesh, kur ti vendose të vish në Shqipëri, si e morë këtë vendim? Jemi mësuar gjithmonë historia jo në shqiptarve dhe ti e di mirë është që ne kemi vajtur emigrantë në Itali. Atje. Një italiane që vjen edhe jeton në Shqipëri? Atëherë, vendimi e ka marrë familja ime në fat, burin time, se ka investuar këtu 11 vite përpara, ka filluar një investim këtu, edhe 9 vite përpara isha detyruar të vi këtu për arsye për punë, për familje, por tani jam shumë e kënaqur. Në fillim kam pas probleme si gjitha vendi, gjua, nuk isha shoqëri, familja, mami, me mungon të Italia në fat. Në fillim, po pas 2-3 vite fillova, mësova, edhe tani jam super lumtur. Kur erdhe në Shqipëri, e dije që do bëje këtë që po bën tani? Jo. Unë kam studiuar për psikologji. Studimin time në parë në universiteti. Edhe kur erdha këtu e kuptova që punën time nuk mund ta ushtroj. Mund ta bëj. Edhe detyrova ta bëj një universiteti tjetër për estetika, për bukuri, mësova gjitha makineri, fillova nga zero prap. Kam bërë Itali-Shqipëri nuk e di sa herë në një vit për ta mbaruar sa më shpejt Beauty University në Milano. Edhe fillova kjo punë në pjesë estetike, ke nuk ishte punën time, po tani e di shumë mirë, më mirë se psikologjinë në fakt, se e kam praktikuar edhe normale. Më shumë vite ti ke qenë nga të parat që ke futur këtu dhe pajisjen e famshme të lazerit. Të lazerit. Unë kam depiluar gjitha Shqipëria, nuk kam asnjë kocë që nuk më njoh për lazer. Gjitha botat janë pajqime? E kam depiluar unë, e sigurt. Mendon që fakti që ishe italiane jepte më shumë besueshmëri klienteve shqiptare? Në fillim shumë. Në fillim kjo fakti të huaj, wow, italiane që vi këtu, si e një profesionit të ndryshme. Tani edhe shqiptare, sa më shumë në pjesën ti me flasë estetika, jam rritur shumë në kjo profesioni, edhe nuk kam o kjo është italiane, është më mirë. Po në fillim kjo pjesa e italianiteti me kanë ndihmuar shumë, në fakt. Që ta kuptojnë mirë ata që po na ndjekin, çfarë bën të konkretisë? Ti nuk bën vetëm një gjë, ti bën disa gjëra. Kemi një orë gjithkohë. Na i rreshto pak. No, atëherë. Un kam filluar si distributor. Un jam distributor për Shqipëri, Kosovë, Maqedoni, Greqi edhe Malizi, po për momenti punoj vetëm Shqipëri edhe Kosovë, se jam vetëm edhe un nuk kam kaq kohë. Për distribucion, për pajisje e estetike, në pjesë estetike, edhe për fytyrat dhe për trupin, lazer, për qime normalisht, se është puna ime e parë, edhe ato që e kam filluar edhe kam më shumë zemër në fakt, edhe pjesa për distributor për kremra, kremra janë 100% nga Milano, prodhimi është atje, janë krema 100% naturale, quhen Time Skin Care, është një linja edhe për trupin, edhe për fytyra, dhe për dhoma estetike, për qendra estetike të tjera, dhe për klientë finale që e përdor për ditë. Pra,
kush do të marri pajisje estetike, lazerin, kremrat për qendrat estetike, po dhe për personale, bravo, kontakton me Robertën. Pa tjetër, edhe për qendrë estetike, edhe në Kosovë dhe në Shqipëri, se për momenti vetëm këtu jam, më vonë ndoshta edhe në Balkanët e tjera, edhe për pjesa kremi, edhe për makineri. Plus tani mendova të hapet edhe qendra ntime sepse është ndryshe. Se ti ke një qendër estetike, për shembull, Ulona do hap një qendër estetik nesër. Më mirë ti si Ulona vjen tek kon, provon gjitha pajisje, provon edhe krema, edhe vendos, se ndryshe do kishte ardhur në Itali, do kishte provuar gjitha atje. Këtu është më kolaj dhe prandaj ju vendosa 2 vite përpara të hap qendra estetike, se në Durrësi unë jetoj, prandaj hapa në Durrësi, për ta kesë si qendra kryesore, që është do pronari e qendra që duan ta marrin një pajisje ose një linja kremin, vinë atje dhe provojnë gjitha. Dhe jo vetëm, sepse edhe klientët pastaj si ato vajzë dhe grua, dhe ti the vetëm 2 vite që e ke hapur, por në 2 vite është bërë qendra më me emër dhe madje rivalizon edhe qendrat e Tiranës. Ka dëgjuar shumë vajza dhe gra. Me vinë klientë nga Tirana, u bita edhe unë eri parku. Kur ardhën klientët nga Tirana, po juve në Tirana keni plot qendra. Ja, ma këtu ndjej mirë, ke emër mirë. Do më thënë, kam punuar fort edhe për emër, edhe për një qëllësia Ulona e madhe. Unë marrë vetëm pajisje nga Italia, edhe kremi në Italia. Stafje bon kursit e doktoresh italiane, tani online për pjesa që ka qenë jo Covid-i, jo probleme, edhe jo gjua, se edhe për pjesë e gjua që nuk e din shumë mirë. Por provoj të mbaj ato qëllësia, më mirë pak edhe eksat, se shumica edhe pa një kualiteti, do më thonë, një qëllësi. E kjo shumë rëndësishme. Cilat janë shërbimet që ju ofroni në qendrën estetike Starë në Durrës? Atje neve bëjmë gjitha. Kemi një spa shumë e madhe, më shumë se 200 metra, trajtimi fytyra, nga trajtimi bazik që janë pastrime, peeling, esfolime, trajtime anti-age. Pastaj kemi trajtime trupin, që këto mund të flasire dhe bashkë se ti e sperte, edhe për pjesa e dopsimi, trajtime anticelulite, tonifikimi. Eksperte po për anticelulitin të tyvi, unë? Po, sepse dopsimi është një sinergji, nuk është vetëm makineri, është edhe ujë, aktivitet fizike, ushime, plus pa tjetër edhe pajisje ose duar, se edhe masajit e ndimojnë shumë për skarikimi. Pastaj kemi pjesa estetike me doktor, se normali më punoj vetëm me një doktoresha shqiptare dhe me një doktor italian që bojmë botox, filler, gjëra mo kirurgikale. Plus kemi një komunikimi, unë boj pak si ura Itali-Shqipri, kush do vinë nga Italia, bon edhe unda, rinoplastike, gjoksi, pjesa kirurgikale, unë ndimoj gjëjë dhe hotel, transporti, edhe bojmë tu operacioni, se ti di shumë mirë që në Itali, kuston shumë më shumë. Pastaj, gjëra më e mirë që bëjnë e klinikën time është lazer, se gjithmonë është pjesa ime fort, edhe lazer vazhdoj të bëjë aty në klinikën e Durrës. Edhe solarin. Edhe solarin. Unë do të kujtoj, Edhe solarin. Infati edhe solarin e shumë e mirë, ka marrë një solar e fundit, që nuk ka asnjë, se këtu ka pak frikë për pjesë e solarit, që dëmton lekura. Po, është vërtet. Ke kreon kancer, nuk është e vërtet, Ulona. Solari është më e fundit, aktivizon vitamina, edhe të kreon një, unë e bëra për shumë 5 seanca, se unë jam barë si ruse, unë jam vërtet barë, edhe të kreon një baza për të shku në plazhi pa djegur lekura. Edhe me këto punojmë shumë mirë dhe solari më e fundit. Dhe me thënë, nëse ne vim në qendrën estetike Starë dhe temi, duat bëhem si Roberta? Okej, në regullë. Në rregull. Është gjë shumë e mirë, në fakt, kur ti shikon imazhin e një qendre estetike, një klinike, të jetë një imazh kaq i kuruar. Në fakt, unë vërtet jam klientë e para, kur punëtorët e mia janë bosh, stafin tim, goca jeni bosh, direkt unë, ose në një pajisje, ose një trajtimi fytyra, e bëj direkt. Tregon kujdes, dhe për vetën të në shumë, i e për rëndësi. Kur kanë ka, me pëlqen, sepse vërtet neve femrat kemi nevojë. Edhe jo vetëm për pjesa e bukurisë, po edhe për një pjesa e psikologjikisht, një relax, diçka që të bën mirë edhe mbrenda, jo vetëm jashtë. Kjo është sensi. Ti punon më shumë me klientë shqiptarë, normalisht për sa kohë këtu, po klientët italianë vinë, kanë filluar sa më shumë Durrësi. Kanë ardhur shumë italiane, më shumë mosha të mëdha, 40, 50, 60 deri edhe më shumë, se vinë edhe shumë pensioniste, por kam shumë klientë mosha 50, 60, ke kurojnë akoma edhe vinë për masazh, për trajtime. Vërtet, Durrësi është plot me italian. E si erdhi kjo ditë? Dikur vini vetë ju, tani vini ju dhe ne. Po le të flasim pak edhe për
qendrën që ti ke hapur për të bërë trajnime, kurse, për të certifikuar vajzat që duan të bëhen estetiste? Po, bravo, Kurt. Alor, kjo e filova pak për kjo arsye. Unë janë distributor dhe shkoj shpesh Kosovë, Shqipëri, takoj shumë pronarje qendra. Pyetja e parë që me thonë, nuk është as për kremi, as për pajisje, është ke një goca gati për mua, ke një estetiste gati për mua, edhe kutova nga tregu kjo mungesa, që ishte mungesa e profesionistën e punë estetike. Edhe kam bërë kërkesa për licenca, mora licenca tani, vërtet në janar, nga shumë pako, edhe tani po ndërtoj një akademi, që nuk është një akademi vjeçare, se unë dua diçka më intensive për momenti, janë kurse shumë intensive, 2 javë, 4 javë, 6 javë, maksimumi 8 javë, që unë filloj nga teori deri pratika, deri që vërtet është një profesioniste në punë estetike. Pastaj mos harroke në punë estetike, më shumë është pratika pastaj. Unë i tregoj gjithmonë kursantët e mia shkonin në shtëpi, merrni motra, mami, sepse praktika e duart është shumë e rëndësishme. Në momentin që marrin një certifikat, një vërtetim që kanë po, diplomë ose certifikat, mund të punojnë kudo, për shkak se duan punojnë në Itali. Edhe ne po, është vlerëshme në gjithë botën, vetëm Amerika më duket se ka pak ligje të ndryshme, po në Europa me asnjë problem sepse është certifikuar nga shteti shqiptar, patjetër. Është fantastike dhe vajzat që tani mund na shohin edhe janë të interesuara ku të kontaktojnë apo ku kontaktojnë. Ka në Instagrami qendra Academy Star, Star Academy, është akademia, ty mund ta gjeni gjitha kontakte, numra telefoni, mail, edhe direkt në Instagrami mund të shkruajnë, edhe marrin gjithë informacione, edhe vetëm për një takim që ne vi tregojmë akademia, i shpjegojmë si funksionon. Çfarë bën më shumë përshtypje nga klientët shqiptare në gjithë këto vite punë që ke pasur me ta? Atëherë, sinqerisht janë shumë, ose me mua nuk e di, po janë shumë embel, edhe kurojnë shumë. Dhe më thonë, ato që vjenë tek mua, vërtet kurojt, filon nga fytyra, trupin, lazer, edhe ato që nuk kanë shumë mundësi, do shtë me thonë, bëjmë një plan që unë filoj, depilojt njerë me lazer. Pas një muaj kur mbaroj, filloj me fytyra, mbaroj fytyra, filloj me trupi. Vërtet, duan edhe si një tip plan që gjithmonë ndjekin ato pjesë estetike dhe kjo me pëlqen shumë, janë shumë korrekte. Më që se përmonde lazeri dhe tjetë që është dashuria jote e parë. Vazhdojnë edhe sot e kësaj ditet këtë shumë njerës që kanë dushimet e tyre. Të kujtohet, sepse unë lazerin ti me kam bërë me Robertën, këtu e shumë vite më parë, edhe vetëm Roberta arriti të më binte dhe këtë e them realisht. Pashumore, nuk ishte ka thjesht, ta bint. Takohesha, pastaj thoja, do mendojmë, shkoja prapë të nesër. Po kemi pi një kafe, pastaj, si shqiptare, si shqiptare. Se të kisha me shumë më rap, po sot ka më shumë informacion, me gjatë njerëzit prapë janë skeptik. Na thu, pol pak më shumë për lazerin, që nuk është i dëmshëm, në pak, si që thuet. Gjëra i parë, lazer punon me një principi, që quhet fototermolizi selektiva. Të spjegoj me dy fjala, se është një fjala pak e vështirë. Punon me drita, me ngjyra e qime. Prandaj, transportusi që shkon deri te krënja është ngjyra e qime që kemi neve. Nuk është dëmshme, sepse marrin ngjyra e qime dhe shkon deri te krënja. Nuk dem as lekura jashtë, as mone si përfaqe kur ka bulba pilifer. Vetëm godit aty kur është bulbi, krënja gati. Prandaj nuk ka asnjë efekt ansore, edhe te zona bikini se disa më thon kam frikë që boj zona bikini se pastaj nuk mund ta lifemi. Absolutisht. Gjitha klientët e mia që kanë filluar si ty shumë vite përpara, tani janë me 3 fëmijë, janë super luntur, vinë gjithmonë për një mbajtje se lazer 100% është një edhe kjo është një pikë tjetër që e the, shumë mirë që e the, sepse njerëzit mendojnë që e bërë një, e bërë 10 seanca dhe ti nuk do të dalim asnjë qime kaq deri në fund të jetës. Bravo. Kjo nuk është e vërtetë, se neve trupi në rinovohet gjithmonë, që liza rinovohet, edhe është normale që duhet gjithmonë mimbajtje. Pastaj mimbajtje është subjektive, si gjitha gjëra në jetë janë subjektive. Disa persona kanë nevojë vetëm për 1-2, disa persona kanë vetëm 1, disa kanë nevojë edhe për 3-4 se kanë më shumë qime siç duhet, që pastaj quhet hipertrikozi ose hirsutizmi. Prandaj patjetër duhet mimbajtje. Ke menduar cili do jetë hapi i Tiranës, se duket sikur ti nuk naqesh asnjëherë. Nuk jam e kënaqur. Dua gjithmonë diçka tjetër. Gjithmonë më shumë. Ja, për moment janë super kënaqur. Me distributor, me kremra, kam qendra që punon shumë mirë me klientët dhe janë super kënaqur. Shkolla ishte kjo pjesa më e rëndësishme. Do fokusohem edhe shumë me pajisje estetike, se edhe për kjo janë vërtet fantastike ulone. Unë e marr gjithë në Milano.
edhe pronari atje me mbështet gjithmonë, edhe vërtet është një kompani shumë. Po ta themi këtë gjë se sa të rëndësishme janë pajisjet që përdorim për pajisje trajtimet estetike. Pajisje është baza, se ne tregu ka çdo lloj gjoje, po edhe nga Kina, nga jo se vërtet është një prodhimi europiane që nuk dëmton lëkura, nuk kreon probleme shëndet, je sigur 100% edhe je sigur se edhe pjesa efekte, se ti je në ato moment spenzon lekë, edhe normale që duhet edhe efekte kliente. Me kjo pajisje je siguruar, edhe për pjesa fytyra, edhe për dopsimi, edhe për lazer, edhe për solari, se vërtet aditura ka njerëz që kanë probleme lëkure dhe vin ta bëj solare. Mjeku i rekomandon solare sepse për melanina, për ngjyrë lëkura, imagjinon se ne me mendojnë që të ndëndon, doktore me sjell kliente sepse e bën mirë, se janë pajisje fundit dhe kjo është rëndësishme. Nëse unë duhet hapim qendër estetike, vite Roberta dhe i them, më duan... Mos hap në Durrës se më bën një konkurrenca pa pare. Mirë, okay, do ta hap, do ta hap në Vlorë. Vlorë, hap në Vlorë që je larg, që je larg. Vite të them ty që mua më duan këto pajisje dhe si funksionon ti? Mi zgjedh për mua. Po, unë vi mund ta shikoj edhe vendi, mund ta ndihmoj edhe për ndërtimin e vendit që ke. Të tregoj disa lloj pajise me disa çmime të ndryshme, se normale ka edhe pajise nga motë lira deri motë shtrenjta, se kjo punë estetike ka një lloj varieteti shumë madhe. Njësoj edhe për kremra, krema që ti përdor në dom estetike në sasia madhe, edhe kremi për shitje në sasia të vogla, që pastaj ti shes edhe për klientët e tjera. Për te punës, që ty të merë pjesë më të madhe të kohës, kush të ndjek në Instagram, me di që ti një personazh goxha i famshëm edhe le të themi një influencer në Instagram. Deri diku, po. Më trego pak për jetën tënde për te punës, për jetën tënde në Tiranë, sepse shohim që del shpesh, argëtohesh ke vajzën, bashkëshortin, është vërtet shumë. Kaq që e bukur jeta jote në Tiranë, në Durrës, në Shqipëri, sa të shohim në Instagram? A në fakt un punoj nga 8 mëngjesi deri te darka te klinika. Edhe nuk lëviz nga atje. Sa më shumë kohë jam atje, vetëm se kam një kontakte me një qendër estetike që do hapë në Perrethe, re, ke shkoj për takuar pronare, po më shumë vinë gjitha tek unë te klinika. Prandaj ato që shikon në Instagram është vetëm një pjesa vogël, ke nxjerr si një pjesa madhe. Si gjitha. Por jam super e lumtur. Edhe burri me burri dhe vajza dalim shpesh në për restoranti, sa më shumë në Durrës si jemi komod, se mbarojmë punat e dyja nga ora 8-9, marrim goce dhe dalim të Volga, njofim gjitha restorante e zonat të Durrësi, po edhe për eventi, jam me faqe që kam njofur shumë persona në Tiranë, në Shqipëri, edhe me ftojnë shumë në për evente, dhe kjo me pëlqen shumë kjo pjesa. Unë jam person shumë sociale, që me pëlqen argëtimi, jo vetëm në punën time estetike, po edhe për punat e tjera. I do shqiptarë, do? Do, i do, po. Shumë, vërtet. E mendon, nuk ka asnjëherë, nuk thuhet asnjëherë, që po, kur, ose kjo është përfundimtarja, po, po. Mësuaj kur, po. E mendon që të rikthesh në Itali? Për momenti, thotë, jo. Por nuk e di asë njerë, më vonë, përshamu goca ime me kërkon, tani ishim të mami ime, një për parë, edhe goca tha, mami, unë kur rritë, do vite nona, do jetoj këtu në Itali. Po e pëlqen Shqipëria, se gocën time shkon në shkollë, nuk e kupton asë është italiane, duke si shqiptar në shkollë, nuk ka asë një racizmi, dhe më thënë bulizmi, nuk është bulizmi. Ne i duham italianet, më që racizem. Po kalamajdi si janë edhe pak shumë. Por disa erë me thënë, unë për momenti jo, se këtu kanë kreua një lidje socerore shumë fort. Familia ime, se rëndësishme është familia, burë dhe goca e kam këtu. Puna e kam shumë mirë për momenti, edhe pse jo. Nuk në qa shumë, që të kësha natë me Aulona. Shumë falemin dirë, Aulona. Për të gjithi u që doni të merë një të gjitha shërbimet e Robertës, për e të takoni Robertën nga afrë, sepse është aqë misore, sa që po vajtët e qëndra sa estetike, pide një kafe me Robertën. Po, me mua gjitha klientë, e disa e bimë, edhe vetëm, mund të api vete një kafe, nuk boj trajtimi sot, e boj që dushë. Kjo është gjë vërtet shumë e mirë. Mund ta gjeni në Durrës te qendra dermoestetike Star, në Instagram po ashtu, dhe të vendosni. Po, në Instagram qendra dermoestetike Star, edhe Academy Star Academy. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit Aulona shumë. Po, kënaqja. Edhe unë. Edhe nuk thas një fjalë italisht, thet gjitha shqip. Bravo, super. Edhe te preste klinika. Aty jam çdo të ditë. Faleminderit. Ta-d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 a
Vetëm në hyn kam plot aktore, por të pakta janë ato të cilat na bëjnë të qeshim me lot, por në raste të caktuara edhe të derdhim ndonjë lot. Është pa diskutim një nga aktoret dhe figurat më të dashura për shqiptarët. Unë personalisht e dua shumë dhe më ndodh kur jam e mërzitur, kur nuk jam në ato ditët e mia më të mira, të futem të shoh ndonjë nga filmat që ajo ka luajtur në një intervistë, në një emision kur ka marr pjesë, sepse sigurt që do marr kthej buzëqeshjen. Mariana Konde, faleminderit që jeni natë me Ulonën. Faleminderit shumë edhe për këtë hyrje të bukur, për këtë intro të bukur që bëre. Ej, po duhet të jetë gjë shumë kur të kesh këtë impakt tek njerëzit, i bësh të tjerët të lumtur. Është humori. I jep dashuri tjetrit. Ai që bën humor, i jep dashuri. Flasin për një humor të mirëfillt, të bukur, të paqt, të dashuruar, qoftë edhe pak me metafora apo me karaktere. E gjithë kjo është jeta ime. Jeta jote është kaq e bukur dhe me humor siç janë filmat e tu? Jo. Ja, sigurisht që jo. Jeta ime ka patur ulje, ngritje, sigurisht që çdo kush, jo vetëm jeta ime, po çdo kush ka bindje që i ka patur këto gjëra, por ne un kam ditur ti përballoj dhe goxha mirë madje. Ke qenë ti psikologu, më qenë se aty e ulur te kolltuku psikologut. Ça duhet them tash që po apo jo? Të vërtetën, ka shumë personazhe që kanë thënë po, ka shumë të tjerë që kanë thënë jo. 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 Kam një gjë për çdo gjë që se dikur pinim cigare shumë më përpara, mundohesha që t'i bëja vetes një autosugestionim të mirë, nëse do vësh disa kile të tepërta përsëri të njëjtën gjë. Dhe vetes si me gjithmonë ose kur më dhëm një gjë, po mimi ç'sh kjo dhimbje që dhëm. Edhe e mendoj sa më dhëm, si, e kupton, kam një diçka të tillë që psikologu i vetes. Psikologu i vetes, okay, okay. Dhe psikologët shpesh këto gjëna mësojnë të bëjmë, që të përqendrohemi tek ato problematika dhe të mësojmë të kalojmë vetë. Po, ti je mjeku i vetes ose psikologu i vetes? Cili ka qenë momenti më i vështirë që ke pasur në jetë? Vdekja e mamës. Kam gjetur shumë forcë për ta përballuar. Pse ma bërë këtë pyetje? Më vjen keq është. Përveç kësaj, ka patur gjëra të tjera dhe të vështira, sigurisht, ose kur kemi marrë në një rol dhe na i kanë marrë, ose kur... këtë pyetje tash më u çatra filosa komplet sa ulon kështu që të gjithë kemi momente tona të vështira në atë kolltuk, prandaj kolltuku psikologut kanë qarë shumë personazhe dhe ata që ty nuk ta merr mendja që mund të derdhni lot sepse ti e the vetë, gjithë kemi momente të dëmshme në jetë. Gjithmonë kur humbim njerëz të tanë dashur, është shumë e tmeshme. Sado vite të kalojnë. Po pra, dhe është e çuditshme në atë kohë kur mami ka ndruar jetë, një ditë më pas lindi vajza ime, vajzën. Dhe gjithmonë janë të dyja, janë dy ditë njëra mbas tjetrës që se unë kam të që e gjej forcën, por këtu jemi në emision dhe detyrimisht që unë nuk mund ta them dot dhe nuk e tregoj dot se si e bëj këtë gjë, por unë e gjej forcën që ta dua dhe atë ditë, të kujtoj ditën e mamit sepse dita tjetër vjen ditë lindja e mbesës dhe kështu që jam e lumtur, domethënë mundohem që të gjej atë lumturi. Më të bëri përshtypja që the kur ke pasur role të cilet ti kanë marrë. Po, patjetër. Edhe kjo është, edhe ky është një moment i vështirë, por duhet të jesh fort, duhet të mendosh një gjë, prap del autosugestionimi. Ti thuash vetes që s'është ndonjë çamet i madh, të shkosh në shtëpi, të gatuash, të pshdrekën, të hash me bashkëshortin, me ato që ke në shtëpi. Të bësh një shëtitje, të bësh një ecje, të bësh një vrap, siç sa mirë thua ti ato. Të bësh në një smooth, në një gjë, kështu kalohet, nuk ka ndonjë filozofi të madhe. Je hasur shpesh me situatat e tilla? Në teatr po, në teatr po. Kurse, kur kemi qënë në teatrin e Sradës, për para ka qënë një tjetër gjë, me dublante kemi qënë, por të pak të ne mernim rolin, e bënim, njërë njëra, njërë tjetra, por dhe në dublante që isha, nuk isha asë njërë, dublante gjithmonë kam qënë e para. Edhe ka qënë piromani, ai që ku e ka thënë këtë gjë dhe kur ai dilte në sallë dhe thriste që të dalja jo Kondi ta bëj këtë rol, aty unë fluturoja nga gëzimi se ishte edhe fillimi i karierës time. Duke pak e çuditshme, sepse në ditët e sotme ne kemi dëgjuar dhe dëgjojmë shpesh për histori të tilla, për role, për emisione, për punë që merren pa merit. Po, ky brezi jon dhe brezi shumë i ri se imi, kanë krijuar përshtypjen që në kohën e para viteve 90, gjërat jepeshin gjithmonë me merit.
Jepeshi me, shiko dhe atere ka patur, Aulona, nuk është se ka qenë vaj dhe atere, ka patur dhe ti duhet ishe fort dhe atere, por nuk kanë qenë të dukshme, ose kanë qenë pak, ose ti dije se ku të ankoheshe dhe të thoje një gjithë që ti doje të ankoheshe, e dije, kishe një person, kurse sot nuk ka, por duhet të përballesh edhe me këtë të sotmen. Sot është sigurisht është më kej, sepse gjithë kusht ta merë, ti shikon këto që vinë nga rrethet, mundohen që të kapin sa më shumë, të punojnë sa më shumë, apo të ngrihen edhe në përdetyra sa më shumë. Roli na fies këtë ka si piksynim, prandaj që është një rol i jetë, ku e quaj unë, ku tregon që ato që vinë duan që t'i kapin të gjitha me njerë. Je parajgjukuar, më shenë se e përmënde rolin e jetë, roli që të gjitha duam shumë. Je parajgjukuar për atë rol, pra përveç pjesës pozitive. Ka pasur edhe komente negative? Kemi qënë në firë, më kujtojt, me Vaslaj Vangjelin, ti ketë ndritë shpirti, aty ku është, edhe dhe na kanë sulmuar, ma dje, unë, për na thien dhe Vason për figurën e diktatorit. Sulm po, na kanë ardhur në hotel, na kanë dashur me na godit, me na rrap, po fati madh që ka dalë në atë kohë një kamarier, nuk e di se ka shumë vite, ka që 94 apo 95. Momenti më i vështirë në profesion që ke pasur në gjithë këto vite? Shumë herë them që zota zë me goj, është largimi nga teatri kombëtar. Nga ish ministre asaj kohë Mirela Kumbaro. Një pabërgjesi e tmeshme që nuk ka çat thuhet. Ai ka qenë një moment shumë i vështirë, por përsëri gjeta forcë, përsëri moralo, role, përsëri pasaj u futa prapë në punë. Po jo në teatr. Pse jo në teatr sot? A, shumë e vështirë. Është kaq e vështirë ta thuash dhe t'i japësh përgjigje kësaj pyetjes tënde sa s'ka, sepse dhe vetë teatri tani aty është një mishmash, aty është një drejtues që është gjithkohon i pirë, është një drejtues që shan, pin, nuk di, duhet jetë gjithmonë të flasësh me të ndoshta në mëngjes që të jetë tamam, normal. Kështu që nuk bie rradha për ke unë. Prandaj njeriu ula kokën, bëj këtë punën tjetër me fëmijët që mua më jep një gëzim jashtëzakonisht të madh dhe jam shumë e lumtur për këtë. E dëgjoj shpesh nga shumë aktorë, shumë që kanë ardhur dhe janë ulur dhe në këtë kulltok dhe në emisione të ndryshme. Duket si kur aktorët realisht janë të mërzitur, janë me të revoltuar, për situatën në cilën ndodhet teatri sot. Po, ato janë të revoltuar dhe janë në punë, kurse mua më hoqën nga puna. Dhe kam një revolt, kurse kur ti jesh atje vetë, aty duhet ngresh zërin, aty duhet luftosh. Drejtuesi është që të të japi punë, nuk është që të të largoj nga puna. Aty duhet të ngritur zëri, të flasësh, por kam frikë. Pjesa më e madhe kam frikë se i heq nga puna, se i heq nga puna ai. Edhe kush është ai? Kjo është e tmerrshme. Edhe kush është ai? Është e tmerrshme. Po, e lej më mirë këtë pjesë. E lej. E lej këtë pjesë, sepse... Okej, është pjesë e jotja, po është pjesë e realitetit ku jetojme. Dhe është më mirë, se sa artistët japin mesazhe të rëndësishme... Aty është pjesë e imja që unë gjithjetën e kam ndëruar. Edhe ti të heq nga puna për çfarë, dhe sot e kësaj dite nuk e di. Kapi të gjithë regjizorët mos i jep rol që kjo t'iki. Vetëm për një kapriqë, për një natë, edhe sot e kësaj dite nuk e di. Dhe këtë teatr që unë e kisha ëndër, që unë e imaginoja, dhe shiqyr që e realizoha këtë gjë, a i të merë dhe të heq. Dhe me bukra është e pasaj dhe gëzohen dhe të tjerët që janë referotull, dhe aty nuk ka një femër që të flasi për figurën e femrës. Që të thotë femra nuk largohet nga puna, femra duhet futur në punë. Kush ta bëj? Janë femra me tituj aty. Për çfarë duhet ai titull? E lëm prapë. E lëm, vetëm duhet të di për përjetimin tënd personal në atë periudhë. Shumë keq, në atë shumë keq e përjetova. Si e kalove? E përjetova shumë keq, saqë rria në atë vetmin time. Edhe kisha edhe një rol në atë kohë teatr, që po e punoja, shkoja, i thoja profesor Miltos, do ta lej, jo po duhet ta bësh, jo do ta lej, domethënë ka qenë një gjendje shumë e keqe, nuk haja buku, do psova, tim shoq më thonte, tani ti nuk je pa buk, ti nuk je në rrugë, si e bën këtë gjë, ne jemi shumë mirë këtu tash, çfarë të duhet? Pasaj një telefonat nga Vera Grabocka që shkova ke Dancing with Me, aty pasaj u ndryshua komplet, unë aty fitova një emër për sëri dhe në show, sepse unë nuk bëj vetëm teatr, apo komedia, apo film, por bëj edhe show. Dhe brezi i ri sot, brezi që ditet që po diskutojmë në tani për të gjë. Sepse Marianë në njëf nga televizioni, nga show, duke se dhe televizioni, të pëlqen edhe të shkon. Unë për shumë do të shikoja shumë mirë dhe si prezentu se një emisioni mëngjesi, për shumë, pik fix kur njeri ju ka nevoj që të zgjohet,
dhe të marri këtë pozitivitetin dhe humorin e Marianës. Do ta mendojmë këtë, se e kam një gjë, sepse unë jam natyrë që çohem herët edhe dua që punën vërtet ta filloj herët dhe nuk e diet, ndoshta mundemi që të bëjmë një gjë të tillë. Me shoj. Emisionet e humorit që janë sot në televizionet shqiptare janë katër të tilla, si duken? Ka dhe gjëra të mira. Pa tjetër që ka, sigurisht që nuk ka dhe gjërat mjera, sepse ajo është një industria, është një punë jashtëzakonisht e madhe, janë 4 televizione që bëjnë po të njëjtën punë dhe janë po të njëjtat materiale, mirë po se si e dhe njëri nuk e dhe tjetëri. Në fakt mirë është që nuk duhet që ti kritikojmë, sepse është shumë e vështirë. Dhe dikush pa tjetër duhet që ti japi një pagë, ato duhet punojnë dhe të marrin një rogë. Pavarësisht se nuk japin gjë dhe në humor, e rëndësishme është që ata punojnë dhe marrin një rogë. Nuk e bëjnë sot mirë, e bëjnë ditën tjetër mirë. Si është si gjyshe, Mariana? No, është kryevepër, është gjë më e bukur. Është asnjë shkrimtar në botë nuk e ka përshkruar këtë gjë. Sepse në fakt ne nuk është se vdesim ose duam, se shprehje shëmtuar kjo vdes për ty. Nuk duhet të thuhet. Nuk është se dua më shumë unë besën time se sa gocën time. Unë dua më shumë ti me bi, por sakrifikoj shumë te kjo dhe jap dashurin ke kjo, që tjetra atë vajza ime dhe të knaqet ajo me atë dashuri që unë jap asaj. Dhe pa tjetër bëhet edhe ajo e dashur. Ke qenë nga ato gjyshet dhe nga ato gjyshet që mund të të marrin në çdo moment vajzën telefon, thotë lutem mami, mba pak gocën, do iki, kam... Apo je nga to që thua, shiko, kam dhe unë jetën time. Jo, kur kam punë, xhirimin ndonjë, sigurisht që jo, po në të kundër kështu patjetër. Patjetër, po unë dhe ka, është dhe krushka e tillë që e bën një gjë të tillë, e mban, po edhe unë, patjetër. Me krushkën, mishkën? Me krushkën, zihem, grihem, gjithkohon me të. Gjithkohon zihem. Po me dhëndrin? Ja, mirë. Në përgjithësi jemi mirë. Jemi okay. Deri tash. Krijohet përshtypja pikërisht kjo që njerëzit që bëjnë humor janë gjithkohën me humor dhe nuk kanë momente nervash, nuk kanë momente inati, mërzie, sherri, shamate. Po ashtu e marr dhe vetë unë ti Aulon, edhe unë jam natyrë që nuk dua sherrë, mua sherri më krijon një problem shumë të madh. Po kur i ke ato momente të nervave, çfarë bën? Të nervave? S'duhet flasësh në atë kohë. Fare? Ja. Me gocën e kam. Me ne gotët i keni ju. Me juve, se të i the më merë telefon, ka kam punë. Po më merë, ja se do të marë qikë më vonë, dhe pasaj unë nuk e marë e rinja ditë redit. Da e thotë, a mi ti ku je? Unë i thëmë, po ti ku je? Dhe ta, fillojmë ta. Pasaj dhije. Ndërko që ti vetë, nga historia që ke të reguar, nga intervista që ke dhenë, ke përmundur që ke shenë një fëmi divorci, në një periuz që në Shqipëri divorci shiej. Ajo ka qenë merit e mamas time, ku ka ditë me përballu jashtë mas e mirë këtë gjë. Dhe unë dhe vllai që në atë kohë, dhe kur isha vogël, në rritje si përkuptoja që divorci në mendjen time ishte një diçka e keqe, e shëmtuar, dhe doja që të isha si shembull, sepse ne jemi, vazhdojmë të jemi akoma të indoktrinuar nga ajo kohë, me gjëra që mos e prek, mos e bëj, mos e thuaj se është turpse. Dhe unë këtë gjë është e çuditshme se është për herë të parë në jetën time po e them këtë gjë, po këtë gjë ndjeja. Dhe mendoja që duhet isha shembull për mamin më raft, no zot. Edhe që ajo domethënë të ishte lumtur. Por më vonë ma thonë dhe mami shpesh, mami im ka qenë një grua shumë moderne. Në fakt, nganjëherë ku nuk ecën gjëja, aty duhet ndërpritur, duhet ndërprer. Nuk mund të mbahet dot një kancer brenda trupit tënd, që ti mund ta shtysh edhe pak se për hir të opinionit. Dhe kjo kohë është shumë mirë që ka ardhur vetëm të paktën për këtë gjë dhe për opinionin. Ka pasur një moment kur ti mund të kesh gjykuar këtë vendimin që është marrë në familjen tënde? Kur dashuria për mamin ka qenë Elëm. Ajo edhe tashti që është në atë vend, në atë botën e bukur që është botë e pagënjeshtër, unë gjej forca tek ajo. Unë kur kam një gjë, mendoj atë, them, po sikur të ishte mami, çfarë do thonte, do bënte këtë. Edhe unë, na kap. Edhe mendoj se e di se çfarë mund të mendoj ajo. Kështu që po marrdhënia me babin. Marrdhënia me babin pastaj ka qenë më vonë, edhe ka qenë një rastësi ku ne jemi njohur, unë kam treguar në intervista të tjera dhe publiku do të na fali se shpesher përsëris po ato gjërat që unë i kam thënë her pasere se po këto janë. Edhe ka gjithmonë njerëz që shohin një intervistë për herë të parë dhe dëgjojnë për herë të parë historinë. Po, sigurisht dashuria për mamin ka qenë sigurisht më e madhe. Dhe babi pasaj më vonë vdiq. Por janë prindër, ai është ka qenë babai im. Por un baba kam patur dhe vjerin tim.
Ati ti kam thëm për herë të parë, baba, babi. Ka qenë një akademike shkëlqyer dhe në shpinë tonë, sa që është studio, këtu unë kam patur libra dhe kam. Kurse babin original e shikoja si një këshu, nuk e shpjegoj dot, por sigurisht që ai është baba im dhe okej, dhe tani që flas këtë gjë, kam parasysh portretin e tij. Por ai ka dy fëmijë të tjerë, të mrekullueshëm, kështu që ne jemi mirë, tashmë jemi mirë. Po, atë ka pasur një moment ku mund ta kesh gjykuar babin? Po. Jo, çuditshme sepse mua mami nuk ka folur asnjëherë, as për mirë dhe as për keq për të. Por me kalimin e kohës në ndjesin time, unë e ndjej shumë gjëra, por që nuk thuhen. Nuk thuhen, edhe po ta them, unë duhet të shpjeguar shumë që unë të arrit të kuptoj publiku se që ndjej. Ndjesit janë shumë personale. Por që janë shumë private, shumë private që nuk thuhen do. Këto janë vërtet ndjesi shumë personale dhe unë realisht duhet të them faleminderit, sepse nuk parandodh asnjë personazhe të periudës së sotme që konsiderohen pak edhe më mendje hapur, më modern, më të rinj, që të flasin kaq lirshëm për historitë e tyre, që në fund ditës janë histori që përçojnë dhe një mesazh të rëndësishëm, sepse gjithë ne jemi personazhe publik dhe të tregosh që ka kaluar një divorcë, për mënyrën se si ti the që mamaja jota nuk foli asnjëherë, ka fol asnjëherë, që është shumë e rëndësishme të jetojmë një kohë divorcesh, e theksoj edhe sa më shumë të flitet për divorcin e ta normalizojmë atë nga personazhe publik, aq më të mirë i bëjmë kësaj shoqërie. Ashtu është, në fakt mirë nuk është që të krijohet një divorc. Ama kur është keq, patjetër që duhet bëhet. Sepse të dy palët bien rehat, sepse fundit një jetë është. Edhe fëmia. Dhe që tjetë dhe me maman, edhe me babajn. Por duhet edhe durimi pak, duhet edhe toleranca pak. Dhe gjithë kjo bari bie femrës pak a shumë. Mirë dhe ka dhe meshkujt mirë, që tolerojnë, por ne femra duhet jemi pak a shumë që të bëhemi zonjë shtëpie në kuptimin e mirë të fjalës. Mashkulli sado intelekt mund të ketë, mund të jetë inteligjent. Gjë më të vogël nuk e kupton dot. Atë është një gjë e vogël aty që nuk e kupton dot ai atë gjë. Prandaj ne jemi ato që duhet ta drejtojmë dhe kur është një bashkëshort i mirë është gjithmonë mbrapash një gruaj e mirë. Skënder Sallaku ka qenë kështu dhe Vitore Sallaku është nusja e Skënder Sallaku dhe ai ka vdekur nga estradion, ka vdekur shumë aktor. Aty do shkojmë dhe ne të gjithë tek ata. Edhe Vitore Sallaku ka qenë një femër që unë shumë herë më fliste për këto gjëra, për marrëdhëniet me çiftin. Gjithmonë dhe unë kam parasysh fjalët e saj, edhe të mamit tim, por edhe të asaj, sepse ajo vazhdon jeton akoma dhe ne prap flasim të dyja, diskutojmë këto historira, këto drama ose këto gjëra që ndodhin në historinë tonë, në jetën tonë. Vje nga një familje që ishte divorcuar, ka penguar njërë në punën tënde? Absolutisht. Të kam parazgjuar? Jo, absolutisht. Unë mora bashkëshortin më të mirë në atë kohë. Ashtu, që atë po për tjetër. Tregojen që këtyre gotave që ankojnë gjithë kohën që nuk ke marrin dot, asnjë të mirë, asnjë të keqë. Në plazh, e kam bërë dhe në sitcomin tim, në stand-up komedi timen, edhe dilja në bregun e detit, në Durrës, ne s'kishim ku të shkonim, ke breshka e famshme, ju jeni të vegjël, nuk e di, Bjarë Kokonozi e di. Në Durrës, breshka e famshme, ku ne shkonim gjithë në Tiranësi, të hypnim trenit me bicikleta të vendosnim tek vagoni Maldrave, vetë të hypnim aty rase e plas, dhe iknim me të dashurin mamit, i thonim, mishi, jemi me shoqe, se dhe ne gënjenim për por kanë qënë ditë jashtëzakonisht të bukura, dhe ne shkonim në plazh, dhe aty pas e shikoshim dhe thonim, do të takoshim, dhe atëre nuk kemi patur celular. Edhe është e çuditshme se si me një lloj intuite, me një lloj ndjesie, me një lloj nuk e di që ne tak takoheshim në atë vend ku ne donim. Dhe shtrieshim tek çadra, hapnim dhe radion, dëgjonim tek tuk dhe hiparein. Ka qenë dhe pozdravi Jugoslavi në atë kohë, ne shikojmë dëgjonim më tepër këto, po ka qenë ndonjë kohë me heroizmin e popullit tonë në shekuj. Ka qenë ndonjë kohë këto. Edhe aty takoheshim me bashkëshortin tim, ai ishte shumë inteligjent, dinte shumë gjuhë tuaja, një ndërto ishte dhe italishtja. Edhe unë marr një bluzë borxh. Edhe ai ishte shkruajtur aty se Galalegna, të punosh sa më shumë. Se Galalegna, një gjë e tillë italisht, që të punosh sa më shumë. Unë tani e vesha këtë që e veshin femrat e bukura, femrat e kinge. Kërton ti dhe dilja në xhiron e famshme të bregut. Dhe me ziprisja që të bia përballë me bashkëshortin tim. Tak, vinte momenti dhe ai shikonte këtë dhe e lexonte. Një moment tha, falta, mund më thuash tha, që a shkruan ajo bluza? Edhe unë, atë e vajzat e bukre, e veshin vetën femrat. Jo, tha, ajo është për shargjint. O, po, po.
O si, kësa keq u bëra, shkova në shtëpi. Ti thash nuk e dua këtë bluzën, i thash vllajt, nuk e më dua këtë bluzën, çfarë është kjo? Se kjo është pasaj kur i tham, atit që neve na ishte dhën bluzën, po tha, e punojnë ande nga Italia, tha, ato që punojnë me sharra, tha. Kam kështu historira është nga që unë në fakt të bukurën e kam dashur shumë, po për tim shoqë kjo nuk ishte fare problem, për kundrazin e u dashuruam, me kemi zjatur do gjabile dashurin edhe akademin e arteve pasaj, unë ikja nga to kangjëllate dhe shkonim tek liqeni, liqeni në atë kohë ishte një vënd që nuk duhet të shkoje, sepse po të shkoje, aty shkojshin vetëm femrat ato që ishin bitch, edhe ne nuk duhet iknim, unë prapë se kisha problem. Dhe u fejuam, u dashuruam, u martuam, vëm një vajzë, kam sa të duash shumë. Ka humbur në mërim. Mund të kem një 23 vjetë, kam që në 81-shi. Po do vazhdojmë, do flasim për këtë, por tek bari, duke kthyer një gotë. Nga një gotë, inshallah kemi po, një pjerë. Po, për para, kemi taksiratin e javës. A, ashtu, a? O, po, po, mirë me këto taksirat. Se shumë kolaj e kalove. Që kemi menduar për taksiratën për ty? Po. Ashtë i thjesht besoj. Ti dhe Med Vega keni qenë një nga çiftet ikonike. Faleminderit, po. Ekranit, filmave në Shqipëri. Po. Për atë kohë, patjetër, për atë kohë do vazhdoj, do jetë gjithmonë. Unë do të lexoj disa nga frazat më të famshme të skeçeve të ndryshme, filmave ku ju keni luajtur, dhe ti do më gjesh emrin e filmit, po, ku është në kjo frazë. Besoj se... Nuk e di të doje me zonja apo jo, pa hajde ta provojmë. Arrova kryesoren. Se ka një dënim kjo gjithmonë kur nuk e gjen personazhi. Me dënim? Jam 5, duhet të gjesh 3. Nëse nuk i gjen, do t'i çosh një mesazh burrit, më fal. Vetëm kaq. Vetëm kaq. Po kjo është e thjesht. Me çu më fale? Po patjetër mi. E thua. Më shumë po. Po më fal, do thot ai pse ma thua këtë më fal. E prandaj, këtu është puna. Çe ç'a do thot ai? E ka pa me vonesë. Prandaj do thuash vetëm më fal. Dhe çam e çam. Oh, jo një po dy, po do ç'a do ti them? Më fale, më fale. Lexojmë të parën. S'ka nevojë, bie rizile se të marr veton. S'ka nevojë, bie rizile se të marr veton. Edhe ashtu dhe kështu? Ja. Ja, babe. S'ka nevojë, bie rizile se të marr veton. Skeç humoristik te vari i babit. Po, është po, po, e kujtova. E kujtova. E dyta, dua një dhomë për gruan dhe një dhomë për seksin. Po, këtë e di. Kjo është një pjesë ku ka qenë regjisor Bujar Kapexhiu, por titulli... Qeni. Qeni seksi, ose qeni një gjë. E, po, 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 edhe një dhomë për seksin. Qeni në shtëpi. Qeni në shtëpi, qeni seksi ka qene, apo qeni në shtëpi. Okay. Nese, këtë e gjitha se këtë, po, po. Quat, quat, quat. Gruaja, shpirti im, ylli im, zhuhu. Gruaja, ylli im, shpirti im, zhuhu. Prap me metin është, kam këtë në spi... Me metin, ja të gjitha. Me metin, unë e di shumë mirë, për nuk di titulli. Edhe kjo pjesë e ka për gjiut është. Vajza me rovole. Gangsteri. Gangsteri, se është pistoleta. I di, quhet. Ja, ja, nuk quhet. Nuk quhet? Në Bujar? Se i qitë pistoletën kjo tani. Qa emocion, edhe unë kur i shof këtë, më kujtohet, një periud shumë e bukur, ku me zi prisnim, se tani nga që ka shumë. Së unë s'maj mëndë, sepse s'maj mëndë në titujtë. Se momentin komplet e mbaj mend. Ne, nuk do ta bënim të lehtë, Mariana. tre vetëm një kemi gjetur Aulon. Po, një ke gjetur dy jam. Zdu, kam kalamaj mor vlla, kam shtëpi, zdu. Zdu, kam kalamaj mor vlla, zdu, kam shtëpi. Gabel, gaxhiat? Gaxhia? Ah, kjo është pra, kjo është hyrja e dasma. E dasmës. Që për një qikë më të mirë, Aulona, po hajtë s'kaj që. Do t'i qosh një mesaj, po unë duaj që ti t'i qosh... Po jo më falë, po unë do t'i më falë, është era e fundit, zdo t'a bëjmë mëja. Qëfar të duash t'i shkaj? Okej, ja po e ledzoj dhe t'fundit, se pesa që se. Kush është hobi? Quni vlajt. Aha, po, kush është hobi? Quni vlajt. Ke me fshesa gjitë? E po, prit, ja, me fshesa gjitë.
Ajo është. E quajmë që e gjetes. Quni vllaj. Humor për hobi. Humor për hobi. Po e gjete? Gjithsesi nuk ka vlerë. Po humor për hobi kështu e ka e kishte. Shesa gjinta shumë. Kur të shkojmë poshtë? Po. Do i çosh mesazh. Tani patjetër. Okay. Patjetër. Shkojmë te bari. E lam tek më fal. Më fal. Më fal. Dhe a çosh? Apo jo? Po ti. Po po, shkruaj. Tani? Tani, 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 tani ta shohim deri në fund, do kthej përgjigje apo jo? Si mund ta presi për shembull ai një më fal nga ty? Kam bindje që do ta marri për gabim, në vend t'ia çoj dikujt, mund t'ia kem çuar ti, mendoj unë, ëh. Okej, do ta shohim. Do ta shohim kush kërkon zakonisht falje më përpara. Asnjëri as tjetri. Po si jeni bashkë prej kaj shumë vitesh? Po në themi lëre këtë më falë, që do. Nuk bëjmë, i kemi të saktuar a gjërat, nuk kemi të se bëjmë falë. Në fakt e unë i kanë thënë njerë më falë. Jo njerë, unë themë më falë. A, pra, e pra, e nëzori kokën tani. Ja, i shkruajte, okej. Okay. Ja, tani jo, tash i e gjetër, e do t'i themë. Që do i shkruajte tjetër? Tanë, më falë. Wow. E mi a the, pa, okej, okay, a the bashkë me emrin, që të siguroj që ishte për atë. Më falë. Kam në moment që ai mërzitet për shkakun nga këto shakat e tua, bëm se normalisht si humoriste, besoj që ti duhet bësh shumë shaka. Origjina e Tanit është nga Shkodra. Dhe ato pak a shumë e kanë vetë okay. Atë në humorin. Pavarësisht se ti thua që është pak më tërhequr dhe gjithmonë jetën e tij e ka patur shumë çu personale, nuk ka dashur asnjëherë, sepse vjen nga një fushë tjetër, kështu që të dy zakonisht e kthejmë ato humorin, unë më shumë, ai ndoshta edhe më pak. Ç'a do pish? A, kjo është e keqja që unë spi. Fare? Fare. Fare alkohol? Mund të pi uj. Po uj, po, se ujin e kemi në gjep, po s'ke pirë asnjëherë? Jo. Po pse? Asnjëherë, po nuk e pi dot. Ta provojmë sot? Po, më sërprizoj. Do pishe dhe ti? Unë pi gjithmonë. Okej, okay. Ajde. Okej, okay. Do t'jap një pjet, është si limonat, disaronë. Vese do t'akishtu. Si quen? Disaronë. Disaronë. Është fix, është ka një përqindje shumë të vogël alkooli, është e preferuar ime. Po pse pihet me këtë got kaq të madhe? Ja pak kështu në fund. A kështu pihet? Po kështu pihet. Ja un po e hedh në got ujë për vete. U era bajame. Po bajame, po. Bajame. Shumë mirë. Do gëzuar, duhet ta pim me fund apo jo? Jo, jo. Tani ti po deshe. Ja. Sa e mirë që nga. Ata e mirë është. Që nga shumë e mirë. Po çfarë problemi ke me alkoolin? Nuk të josh? Jo, ne nuk pi, do të thonë un jam nuk pi, nuk e di. Okej, okay, po ta mbush dhe ujin se e shoh që sepse kjo është që nga një çike ambol edhe duhet patjetër që të nuk e pas kemë shumë shef. Do të thonë ti nuk e bër asnjë nuk ka asnjë histori për të treguar ku ke qenë super tap. Jo, jo, jo. Jo, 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 jo. Po kur del darkave? Darkave mund të pi pak bir ose ujë ose lëng portokalli. Po e kaq. Po. O, sa e mërzitshme. O, mërzita unë. Ata dje zë më merje në emision. O, jo, fare, dhe ti mua më kështë në na që mërësot. Po, si që më ndesh ti, Mariana? Po, bëj si kur, që më ndem, thëmë, e, që më ndem. Në fakt, shumë njerës, kërëm përshtime duke qënë se ti e gjithë gjithë kohë shumë euforike, si kur ti e gjithë nga mëngjesi në darkë. Më kujtove një gjithë shumë bukur. Kur ishe lideri, një pjesë e një autorit huaj, kun merja pjesë, po ishte shumë e vështirë, sepse unë ecja gjithkon, vrapoja, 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 dhe vetëm vrapoja. Në fakt ishte shumë e vështirë, nuk ishte për moshën time. Mbaroj që faqja, duart rokite e kështu, edhe më vjen një aktore, sigurisht pa emër, dhe më thotë, ua, Mariana, tha, sa mirë, tha, ti më tha me këtë moshë, dhe si vrapoje. Po, i thash unë, po, merë ndo një gjëmë, tha mua? Ua, i thash unë, sa duart, thash, po si merë, në fakt unë kujtova për suplementët, për vajnë e peshkut, për ndonjë, për ndonjë vitamin D, për ndonjë këshu. I thashon, merë ndonjë gjë, tha? Ua, i thashon, si s'marë, po si merë, tha? Marë, mu i thash, i pisës bën. Tha, po, po, mu i thash, mu mua mi ka dhënë dhe mjeku, i thash, i kam me këshu me detyri, me mjekun. Po pse, tha, ka që keqë bëhesh? Jo, i thashon, më dhëmi pak kam ma problemin e kockave, po pse tha ajo bën mirë për kockat, shumë mirë është, i thash, sidomos vaj peshkut. Qa vaj peshku, mi tha, po vaj peshkut pra për kë? Po, unë kujtë unë mendova tha nga këto tjerë, po qa flejtë në pëta. Kështu që mbaj mend këtë se më kujtua tani. Ishte më e bukur se kjo me pijen. Kështu që po pra. Në fakt si del një artiste që mund mos jetë mirë fizikisht, shpirtërisht, të dalë dhe të interpretojë, sidomos në skenën e teatrit.
Tashi, fizikisht, çdo kush nga ne duhet patjetër që të ruaj fizikun e vet. Një femër që është artiste, aktore, jo vetëm për femrën, që është merr pjesë në art, por edhe për të gjitha femrat. Po po flasim për femrën artiste sepse fund-fundit është edhe skena apo moderatoret apo ju të gjitha. Femra duhet të jetë shumë e kujdesshme për sa i përket trupit vet. Duhet, nuk duhet pi cigare, nuk duhet pi shumë kështu pije ose ndoshta të gjitha, por nga pak. Duhet bëj pak fizikultur. Tani për shembull un jam marr me sport, un jam qenë basketbolliste, jam marr gjithkohon me sport. Erdhi kjo moshë që un nuk mund të bëj dot që të vrapoj ose të bëj stretch ose të bëj aerobi, ama ecjen unë e bëj gjithmonë. Jam shumë e kujdesshme në të ngrënën. Mundohem që të flej herët që mos të bien sy, domethënë këto un i ruaj shumë. Dhe kam bindje që sot femrat në përgjithësi këtë e bëjnë. Po, po jo, ka shumë për shumë që bine thonë, jo se kam genetike, ose jo se unë nuk bëj asgjë. Ja, pa qa genetike, s'ka lidhja jo, genetiku, shpirti brënda duhet pa tjetër të reguluar, duhet me ritmin e jetës të ecit të gëzoj, pa tjetër që duhet të bëj një vrap, një streç, një aerobi. Ka pasur një moment ku ke menduar për shumë të bëj një ndërhyrje në fund, të fry pak buzët? Ma, edhe mundem, kam pak, unë kështu karakterizohem, mendoj me këto hundë, ose e di që e ka. Që e kam me këtë pjesën këtu. Kam bërë të gjithë, siç bëra unë për shembull hundën para 2 vitesh. Po ti je shumë e re Ulona, unë jam shumë e madhe. Zemra ime dhe juve që jeni treja patjetër që duhet i bëni. Ku ka gjë më të bukur që të shikosh ti veten tënde të rregulluar? Nuk ka gjë më të bukur. Jo si njëherë në një kohë që dilin të gjitha të pa depiluara, të veshura keq, me këmbët me të shëndosh apo jo, jo, femra duhet mbajtur patjetër është kultura, jo, patjetër që duhet mbajtur. Por unë moshën, them, jës... Jo. Ke qenë gjithmonë mirë me veten? Është kënjë të reguat? Jo, rudha kam sa duash, absolutisht, po... Po, po, që të pëlqen vetja dhe... Jo, okej. E di kur më pëlqen mua vetja? Kur kam shumë gjëra të reguluara paralelisht. Atëre unë jam shumë në formë. Mi po paka shumë ato gjënë time, me mënyrën time, unë paka shumë i kam. Do më thë, unë jam në shpi shumë rahat me bashkëshortin tim. A, më mëngon qeni, më mëngon një kafsh, se më kaf dekur dhe dua pa tjetër që të marrë dhe një tjetër. Do më thë, unë me ato jam shumë rahat. Vajza është në shpinë e saj, mere me gocën, eci, gjiroj film, punoj, mere me fëmijët ke qëndraten, ato me zipresin kur unë shkoj. Do më thë, unë i kam të regulluar si se muar a këto gjëra, dhe themë se jam mirë. Na kam ka shumë për, e ke, është për mula, për të qenë? Okay. I lumtur, si thot miku jonë Ervin Kurti, je lumtur? Je lumtur? A, Ervini po, je lumtur? Po, s'ka lumturi, pak. Po, grin ka lumturie në momente të aktuara. Më fol pak për fëmijët e qendrës tënde, çfarë bën? A, sa të bukur që janë ata, sa të mirë që janë ata. Ata janë kaq të mirë sa s'ka. Unë i them shpesh, nuk mos më frisni zysh, po do të më frisni Marko. Dhe ato sa futem unë yje, edhe ato Marko, jemi këtu. I marë, punoj me to, gjiroj pjesët. Kam qiruar me Ervin Kurtin me këto fermat. Gjithmonë kur ikin nga fermat i them pronarit që mund të vijun me fëmijë të gjiroj dhe tajm fëmijët një drek, pa tjetër thonë ato. Edhe i qoj dhe fëmijët në gjitha ato fermat. Marim i mikrobus dhe i mari qoj. Nuk ka kënajsi më të madhe, janë të vetmit që të duan pa kushte, pa interes. Ndërko, përveç se asaj mësoj dhe këtë tjetërën, që nesër pas nesër mundeni që të bëjni me një detyrë shumë të rëndësishme. Asnjë nuk i kënë njeri nga puna. I tregoj pak nga historia ime, dhe ata rinë shikojnë dhe thonë vërtet, po ti, i e këshu si ka mundësi që ti nga puna mundesh që të kesh ikur, ne nuk i diskutojmë këto i them, por ju duhet bëni të zotët të mëndqur të vetes, po asë njerë keq, vetëm pun njerëzit duhet i meni, se mund të marrin dhe tyra. Pa tjetër, qa moshe janë? Ato janë 10, 12, ka 14, ka 16, si... 17, jo, 17 pak, po si këtu resemo. Si e shikon të brezin e ri të kësaj janë moshe? Janë të mençur, janë të ditur, grupim është korekt, me zi presin që të vinë, si duket ato atë mua më duan, e kupton se edhe një figurë këshu dhe ato me zi presin. Mendoj që janë goxha mirë. Unë i pys, kë keni në fillim, kë doni që të aktroni, apo që të shkoni në përkurse, apo të shëtisni, të ikni në përkurse, apo shkollën. Direkt ato thënë shkollën. Edhe kjo gjë mua më pëlqen. I bëj nga pyetjet më të ndryshme dhe mendoj që është një brez goxha i mirë. Në kohë, përmendur pak më përpara shprehjen, e famë shumë tani më. Të pëlqeu, Mariana, Mariana. Kështë e ëmbël, bështi, baja me hidhur si analgim. Do thua, do të tregosh pas sa vitesh, do të pysin kushta mësoj pije? A Ulona Musta. Na, kur të ro? Kaloj, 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 kaloj. Shu, a pasha vash, më mësojt pija me njërë. Edhe në qikujt pijë, tani? Qik pije, në qik bizaronë, në qikujt.
Më qenë se përmëndesh prejen yje, dhe futesh në Big Brother? Jo, mua më kanë thënë për Big Brother, por nuk mund të futem dot. Është gjë e bukur, unë e shikoj, unë e kam parë të gjithë puntatat e Big Brother, do më nga njëshi deri ke kjo e tanishmja. Më pëlqen, shof natyra, shof karaktere, dhe kam dalë një konkluzion që njerëzit janë siç janë aty. Do më thënë, ka natyra rebele, ka të mirë, ka pozitiv, ka fy-fy-fy, do më thënë, madame fy-fy, ka, oh, ndoshta bëri fajde kjo thua, që e thashtë jo, shpre fy-fy. Kështu jeti edhe pa birë. Ok, regullat. Jam një që ke drejt për drejt, jo është e vërtet. Kështu që, me gjitha të data janë të zotë që janë futur aty, sepse unë do kështar problem shumë higjenën. Kështu që kjo është e vetmja gjë që unë nuk mund të futem dot. Por atyre bravo ju qoftë. Fund fundit është 4 muaj të rishnim. Është nuk e josh për asnjë moment që ja, se më se ke menduar. Ja, ja. Yes. Nuk e bëj dot. Më trego pak si ka qenë në kohën tuaj, le të themi, pjesa e të dalit, të shoqërisë, kur ti edhe ishe e famshme, ishe e njohur. Si? Nda, pe periuda kur ka qenë për para diktat... para 90-s? Po, para 90-s. Para 90-s, po, se kanë qenë me ato rolet po, që kemi patur, pasur, por edhe po. Gjimnazin, po flas pak për gjimnazin që ka qenë koha më e bukur. Ne kemi patur një xhiro shumë të bukur, nga Skënderbeu, deri te korpusi. Edhe të shtunë të djenë, dilim në atë xhiron e famshme, laheshim, rregulloheshim, pastroheshim, krueshim, me gjitha, bëshim atë një lloj parfumi që jo të gjithë, sepse parfumat atëherë në atë kohë kishte, kishte disa të shëmtuar, jo 1 maj, 5 maj, se që kanë qenë 8 marti, ca. Por, mundoheshim që të ishim të pasra dhe i binim asaj xhiros nga fillimi nga Skënderbeu deri në Dyer. Po bëj xhiro për shkakun dhe me idenë që të shikonit në një tjetër. Po, patjetër. Të gjitha shikonim dhe na shikonim. Po. Bile të shikonim do një e gjuanim kështu me lezet, s'na i varte, ja varnim, si ja u varnim. Kështu që e kishte edhe nga këto, madje më kujtoj në atë kohë ka qenë Brikena Çabej, goca e qenë Çabejt, ka qenë një femër shumë kinge ose Silva Turdiu, ka qenë shumë kinge. Ka qenë Vaso Shaka, ka qenë trajneri i ekipit Shat Mendorit, ai ka qenë një burë mjaft simpatik, ka qenë dhe Bujar Kapexhiu. Këto janë më të mdhenjë se unë, por unë kam qenë e vogël dhe që mbaj mend që kanë qenë shumë kinga, vërtet shumë të mirë. Ekipi Shat Mendorit ka qenë Roshja, Bukurosh e Shtiza, ka qenë një basketboliste dhe ajo. Kanë qenë këto femrat, Mimoza Ibrahimi, Ela Tase, kanë qenë femra shumë kinge, shumë të mira, dhe ato ishin më të dëgjuarat në atë kohë. Pasaj u bëm edhe ne me kalimin e kohës, pasaj u krijua familja, pasaj erdi 90-a ishte periudha e demokracisë, e prisim që të vinte si një diçka e prisnim, sigurisht asnjëherë gjëja nuk ka se si të vi më njëherë, por në qoftë duhet të them se cila kohë është më mirë, ajo e atëshme dhe tanishme, un them sigurisht që është e tanishmja. Ka patur shumë gjëra të mira në asaj kohë, po njeriu e zgjedh vet dhe fare mirë bën pak nga ajo kohë edhe me këtë kohën e tanishme. Nuk ke pse të nejse, nuk e pse të dalësh shumë vonë që të shkatrosh veten, se unë nuk jam shumë dhe për këtë jetën e natës, ose jo fanatike. Ke të tjerë të unë e dua, po se mua më zëgjumi në orën 10. Po ti spi normalisht që të zëgjumi. Më zëgjumi. Qarë natë? Edhe mendojmë që të shkojmë për shumë Irma Libova, ka ku ka ndonjëherë koncert me këto shoqet që shkojmë, aman hajde, po i them unë deri në 10:30 se unë sërim më tepër. Ama ku shkoj kënaqem sa to bëjnë karaoke edhe kënaqem, po them me njerëz që duhet iki. Po ka qenë kështu edhe në fillim të viteve 90, po them kur u hapën ato diskot e para. Aty ato kërcenim 2-1, 1-2. Ato ashtu kërcenim ato tangot. Tangot famshme. Jo, ka qenë çiksi kështu si kur u lëshuam pak një pjesë, sigurisht një pjesë tjetër jo. Mbaj mend atëherë ka bërë Vera Grabowska disa emisione shumë bukur, 12 dallëzime pa një të shtunë, u bën disa filma. Po dhe atëherë ka bukurinë vet, çdo kohë ka bukurinë vet. I mend që është ai njerëz që diti vlerësoj dhe të bëj atë që është më e mira. Shumë vërtet. Ka shumë vite me bashkëshortin. Si ja keni dalë? Dilet, Aulona dhe dilet shumë mirë. Tek një çift mendoj është e para njëra është korrektesa. Është kam qenë kaq korrekte sa që dhe tash kur i shkruaj një, tash edhe mirë se mos na ka ardhur një mesazh. Fare.
e dija që nuk do kthej, ose është duke ecur, duke bërë ecje dhe se ka parë akoma celularin. Ka qenë korrektesa. Ka qenë impenjimi, përkushtimi ndaj familjes, ndaj fëmijës. Ky është një sekret, të më thënë që mund tjetë goxha i mirë. Edhe shoqëria. Shoqëria ka të bëj shumë. Sepse ne me shoqëri kemi qënë, kemi patur, në për plazhe shkoni me shoqërin. Mm-hmm. Edhe qifte që ne kemi patur janë po përsëri familjarë si puna jonë. Kështu që... Në momentin të shkira gjatë rrugës ka pasur, besoj, apo ka shkuar çdo gjë vaj? Jo, në drejtimin e absolutisht nuk ka shkuar mendja kur për ndarje, për absolutisht kur absolutisht. Unë gjithmonë mendoja nga që dhe mami ka qenë, domethënë nuk e çoja në përmendje kurrë që mund të kund të paktën nga ana ime që kurrë nuk do jetë divorci. Po tani është shumë inteligjent. Tani kam marruar studimet në Gjermani në 89-ën kur shkonte njëri. Edhe unë atje isha me vajzën dhe erdhëm në 92-shin këtu në Tiranë. Unë shkoja dhe vija dhe unë krenohesha me inteligjencën e bashkëshortit tim. Kështu që isha shumë e lumtur. Edhe jam shumë e lumtur kush di çfarë nuk jam, por jam okay. Jam okay. Tani 40 vite bashkë. 40, mos thosh atë. E lumtur, jo shumë e lumtur. Tash është dashuri tjetër, Aulon. Tash i kthehemi në dashuri tjetër. Rolet e tua shpeshherë me partner në skenë, mm-hmm. Ne di që është një pyetje që mund të jetë bërë shpesh, por për mentalitetin e meshkujve shqiptar sidomos, gjithmonë fillim viteve 90, jo gjithmonë ka qenë lehtë që të pranohet kjo gjë. Ka pasur debate në familjen tuaj? E xhelozisë, po. Unë kam qenë xheloze. Për vërtet? Po. Unë kam qenë shumë xheloze, deri në moshën 35-36 vjeç. Pasaj shoqëru, kaloj. Ndodhi, po. Kaloj. Po, njihesh, kaloj. Po, ka jo, gjithmonë, ka një, mbas një gjëje të bukur, dielli të bukur të madh, është një furtunë e vogël në mes. Kur erdhi nga Gjermania, ishte shumë interesant në tip, në pamje, në të gjitha, dhe mua më dukeshe në zyrë, kushdo që shkonte që punonte më të më dukeshe si kur ishin me të. Unë shumë gabim, dhe më thë nuk duhet sepse gjelozia e tepër të shumë keqë. Në fakt është një shenjë inferioriteti, kështu duhet ta marim. Nuk duhet, me karar. Yes, sepse edhe që vaj, po, me karar. Gjelozi. Po, më bëmë shtimin pak se një aktore në kulmin e suksesit në atë ko, shumë e pëlqyër? Jo, ka qënë aji pëlqyër, jo. Ka qënë aji pëlqyër, aji ka qënë Kingu i Tiranës, ka qënë shumë mirë. Edhe është. Kështu që un kam kënaqësi që e them, nuk para e them sepse ai dhe nuk do që të flas kështu gjërash, po tash nga njëri nxjerr kështu. E vonë ne ka gruan të famshme artiste, do i thotë ta gjëra. Jo, të shiko, është bukur kur mburresh me partnerin që ken krah. Mburresh, të vjen që është i bukur, është. Jo, për këtë jam krenar dhe vërtet jam e lumtur. Pasaj njeriu ka gjëra të tjera, sepse unë them atë kisha një vilë të bukur, pasaj asy kur të kisha dhe këtë dhe këtë. Kështu që deri këtu ne jemi okej. Okay. Artistët në Shqipëri për fat keq s'patën kur vila. Ne, vështirë ajo gjë. Por ne kalojmë, me gjem, çfarë tham deri tani në emisionin, ne përshtatemi, e gjejmë ato gjën, i rregullojmë gjërat dhe bëhemi kinga fare. Falenderoj shumë që ishe natën me Aulonën. U kënaqja shumë e shijova pafund intervistën. Faleminderit edhe ti. Është shumë e mirë, unë të dua shumë. Edhe ushtofshin artistët si Mariana Kondi. Faleminderit shumë. Faleminderit që ishit dhe ju natën me Aulonën. E di që i keni shijuar këtë intervistë po ajsa dhe unë që isha këtu. Do shihemi sërish të martën që vjen ora 21 në MTV në televizion. Natën e mirë. Ta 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 ta